të rëndësishme të asamblesë parlamentare para votimit të nesërm në Strasburg të Francës. Dhe pikrisht tani në ekran është edhe deputetja e Partisë Demokratike të Kosovës, zonja Arjana Mosliu Shoshi. Përshëndetje, zonja Shoshi. Faleminderit shumë. Teksa vazhdojmë, pra të qëndrojmë me tri pamje, me pamjen e kushtrimit, por edhe të deputetës nga atje. Cila ishte thema agenda sot këtë takuat, çfarë u tha nga delegacioni i Kosovës, cilat janë pritjet nga ky zhvillim i rëndësishëm që po ndodh atje? Tani, sot ishte dita e parë dhe rrjedhimisht pra ditën e filluam me mbledhjet e grupeve parlamentare. Pak a shumë funksionon një si parlamenti jonë, ku janë grupet politike, pastaj vazhdojnë që është që të diskutojnë në komitete dhe pastaj në sesion. Pra sot nga ora 9:30 në mëngjes, unë isha në takimin e Aldës, aty ku edhe jemi antarë, përderisa kolegë tjerë, Saranda ishte në grupin socialist, Besniku dhe Arbeni ishte në grupin politik të EPP-s. Në gjitha këtu grupe pra u diskutuan qëndrimet e grupeve që do t'jenë gjithur me votimin që do të bëhet nesër. Aty u diskutuan edhe raporti Dora Bakujanis, pra është që është përfundimtari, dhe po ashtu u diskutuan edhe amandamentet të cilat janë paraqitur nga deputet të ndryshëm. Pastaj vazhdua me mbledhjet e komiteteve. Sot u diskutua në dy komitete të rëndësishme, pra që është komiteti për çështje ligjore dhe komiteti tjetër është për barazi dhe jo diskriminim. Në të dyja këto komisione ishin amandamentet të cilat janë propozuar nga deputetë të ndryshën. Disa nga amandamentet kaluan, të cilat vlerësoj dhe duat të theksoj që janë në favor të Republikës së Kosovës. Nesër në mëngjes do të diskutohet në Komitetin për çështje politike dhe demokraci, e një herit është edhe komiteti më me rëndësi, për shkak se amendamentet të cilat do të kalojnë në këtë komitet, pastaj do të jenë në diskutim në debatin i cili do të jetë nga ora 3:30 deri në orën 8 të mbrëmjes. Aty do të jenë dy debate dhe njëri nga debatet është edhe për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Dua të theksoj që kjo është vetëm një opinion i cili i dërgohet komitetit të ministrave, pra nuk është me ndonjë fuqi ligjore, mirë po pa opinionin nga Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës nuk ka mundësi që të kaloj asë në komitetin e ministrave, pra del që tjetëve me një rëndësi jashtëzakonisht të veçantë. Dhe zonja Musliu, pra duke i parë këto diskutime, cilat janë pritjet, a ka më shumë gjasa pra që nesër me gjitha të votot të arrijet deri në finalen e 16 dhe 17 majit? Tani hapi por, ju kujtoj ishte në Paris, po. Atë ku edhe kalojnë e komitetin për çështje politike raporti final, do të ja i raportuesës nga Greqia Dora Bakujanis. Ky është hapi i dytë, sepse duhet të votohet në asamble, dhe hapi i tretë është se arrim ne si shtetë jemi në agendën e Komitetit të Ministrave, ku është edhe hapi final pra i antarësimit të plot të Kosovës në këtë institucion. Sa i përket asamblesë parlamentare, janë e bindur që nesër do të kaloj. Kemi shumë deputetë që edhe mungojnë për arsye se janë në zgjedhje edhe në shumë vende evropiane. Dhe dua të ritheksoj që me pjesëmarrjen që kemi dhe llogaritë që kemi bërë deri më tani, vlerësoj që po, do të kemi shumicën, 2/3, të cilët do të votojmë për antarësimit të Kosovës. A janë përmendur do një kusht tjetër, është përmendur në këto takime, pra qështja e asociacionin base, sepse në diskutimet të ndryshme,